35 qytetar të Afganistanit, të cilët përkohësisht qëndruan në Maqedoninë e Veriut, sot u nisën për në Greqi, e cila u mundësoi strehim të prerëshëm. Grupi përbëhet nga aktivistë për të drejtat të njeriut dhe të drejtat të grave dhe antar të familjeve të tyre. Në periudhën e kaluar, vendi ynë sigurou strehim të përkohshëm si pjesë operacionit të mandërkombëtar për ndihmën e punonjësve të misioneve humanitare, demokratike dhe pajtësore. Aktivistë nga organizatat për të drejtat të njeriut përkthyen studentë dhe bursist dhe familjarë të tyre, ndërsa të cilët janë nën kërcënimin e regjimit Taliban në vend. Në vend po qëndrojnë 407 qytetarë nga Afganistani. Institucione gjatë qëndrimit të tyre u ofrojnë tërë mbështetjen e rëndësishme derisa nuk sigurohet transferi deri në destinacionin e tyre. Shpenzimet janë të mbuluara tërësisht nga organizatat ndërkombëtare, njoftojnë nga qeveria e Maqedonisë së Veriut.